Të rritur sa kanë gjetur një formë originale për të protestuar ndaj problematikës që përballet qyteti nga keq menaxhimi i bërë nga bashkia e Durrësit. Duke kapur një detaj interesant të kësaj situate, ata kanë përgatitur një material filmik ku kanë përcjellë në mënyrë kronologjike me fakte realitetin e qytetit bregdetar. Ironia më e madhe në këtë dokumentar ka qenë fakti se në një kohë që bashkia e Durrësit shpenzon miliona për të organizuar festivale mediokre filmi, qyteti bregdetar nuk ka një kinema. Të rinjtë kanë shprehur impresionet e tyre në lidhje me këtë realitet absurd që duhet të ndryshojë në funksion të një menaxhimi më të mirë e më transparent të qytetit, ku të rinjtë të jenë fokus i investimeve reale për të përmirësuar jetën e tyre e jo të investimeve virtuale për interesat e pushtetarëve. Qëllimi i këtij aktiviteti është që të shfaqen problemet e tyre që janë nga shteti shqiptar edhe nga bashkia e Durrësit veçanërisht, dhe siç e shihni edhe te pankartat që neve kemi vënë në sfond, janë komplet problematika e këtij qyteti. Mbështetja e tyre në këtë qytet, paktën nga bashkia e Durrësit, është inekzistente. Me anë këtij projekti që ne po vëmë zbatim sot, shpresojmë që këto problematika të zgjidhen të paktën një ditë të afërt, sepse ka shumë vite që janë në mungesë. Një problem shumë i madh është edhe mungesa e kinemave. Është ironik edhe fakti që këtu ka vite që i mshohet festivalit, kur ne nuk kemi akoma një kinema. Këtë herë, ky është aktiviteti i parë që ne kemi ndërmarrë si NISM, si grup rinor, ndër aktivitetet e tjera do t'i shpalosim me radhë të gjitha problemet. Por kjo çfarë ne kemi organizuar në një farë mënyrë është edhe ironike, sepse është ironike fakti se si pushtetarët ose më sa kryetari i bashkisë apo dhe ata që kanë qenë më përpara, duke qenë se supozohet se punojnë për të rinjtë, për të ardhmen, për qytetin, na kanë lënë pas një aktivitet ose pas një qendër sociale. Dhe këto janë ato problematikat që ne kemi nxjerrë në pa, duam të nxjerrim në pa. Unë jam këtu edhe për shpreh një shqetësim, do të thënë, sepse kryetarët e bashkive gjithmonë bëjnë miliona agjime dhe nuk mendojnë për infrastrukturën, për shtatjen e trotuareve, do të thënë, po betonizojnë Durrësin në vend se të mendojnë për persona si kufizuar, për fëmijët që janë me karrocë, nën dhe moshuarit. Shoh që bëjnë domethënë restaurim ose diçka pa vlerë në vend se të mendojnë për këto shtresa. Ky organizim është ndjekur me interes nga Dërni Dursak, që kërkoi një jetë më të mirë në një qytet që është qendra e kulturës, por ku për kulturën e vërtet nuk investohet as pak.